Përshëndetje të gjithë dëgjuesit dhe shikuesit e podcastit të Shkollës së Jetës. Jam përsëri me ju në një podcast tjetër, në një episod tjetër solo, ku doja të ndaj me ju disa nga le të themi mendësitë e rëndësishme ose gjërat që mund të kemi parasysh kur vjen puna për mënyrën se si mund të mendojmë për të arritur qëllimet tona në rrugtimin tonë si sipërmarrës, ose të paktën kam zgjedhur një 7 le të themi gjëra themelore që gjithmonë përsëriten, që mund të kemi parasysh, sidomos kur kalojmë sfida, sepse zakonisht kur gjërat shkojnë mirë nuk na duhen këto, le të themi, këshilla, apo nuk na duhen këto kujtesa të disa gjërave, sepse çfarë ndodh kur ne kemi sfida, patjetër është që shpeshherë errësira vjen edhe nuk shohim një zgjidhje ose nuk shohim një dritë në fund të tunelit. Po fillojmë me të parën, që është pjesa e identitetit, kur ne i themi vetes, unë nuk kam arritur atë që dua deri tani, nuk jam e lumtur me atë që kam arritur deri tani, mbase e parashikoni veten në një stat të caktuar dhe nuk jeni aty ku duhet ose ku do donit ju, sepse kush e përcakton duhet, askush, vetëm ju. Dhe mund të jetë shumë e lehtë që të diskurajoheni. Një nga gjërat që mund të bëni në këtë moment është që t'i merrni vendimet nga vetja juaj e ardhshme, që do thotë t'i merrni vendimet nga ajo që doni ndërtoni në të ardhmen tuaj, duke bërë pyetjen vetes cila është gjëja që unë mund të bëj duke konsideruar personin që dua të jem në të ardhmen time. Është pak si parashikim, por është edhe praktik, sepse në fund të ditës ne ato qëllimet që kemi në të ardhmen nuk i kemi arritur ende, kështu që ne patjetër do bëhemi një person me eksperiencë ndryshe në mënyrë që të arrijmë atje tek ato synime ose eksperienca. Kështu që duke punuar tani me versionin tuaj të ardhmes, është diçka e zgjuar sepse ju ndihmon, ju vetëm patjetër që ndjeheni mirë edhe të keni qartësinë e duhur për të ecur përpara, por edhe për të kaluar këto momentet e gropave, le të themi, të errta që kalohen në rrugtimin si një sipërmarrës ose sipërmarrëse. Kështu që kjo është një nga, le të themi, gjërat që unë bëj shpeshherë, sidomos kur ndjehem e mbingarkuar me gjëra, e paqartë, e stresuar, sikur vijnë 1.000.000 gjëra përpara dhe nuk di se ku të shkosh, çfarë të bësh, edhe kështu patjetër ndikon edhe shëndeti, ndikon edhe marrëdhëniet njerëzore, ndikon edhe shumë faktorë të tjerë. Kështu që duke marrë atë momentin dhe duke e pyetur veten se çfarë çfarë do të bëja unë në versionin tim të ardhmes, sa ajo mund të jetë patjetër për kufizimin juaj. Kjo është një nga ato. Tjetra është formulimi i fjalës falimentim. Falimentimi ka dalë nga njerëz, është një term negativ, le të themi. Është një term negativ, patjetër që është krijuar nga ne si njerëz, por nuk na kanë shpjeguar që në procesin e arritjes të çdo qëllimi që ne kemi, do kemi gjëra që nuk do na shkojnë si duam ne. Unë kështu i quaj falimentimin për veten time. Nëse nuk më shkojnë gjërat ashtu si unë e parashikova në një moment caktuar, kjo është për kufizimi shoqëror i falimentimit në versionin tim patjetër. Kështu që duke e kthyer këtë nga ana tjetër, sepse nëse unë e kam parë edhe nga jeta ime, çka kanë qenë falimentimet që për shembull kam kaluar, ato kanë qenë gjithë eksperienca. Dhe ato kanë qenë të nevojshme në momentin e caktuar që unë të mësoja diçka, ose që unë të shikoja disa vetit vetes time që unë nuk i dija që i kisha. Sepse duke falimentuar, unë kam parë që kam shumë zell, ose kam parë që kam shumë fuqi, le të themi, për të ecur përpara, ose kam parë që kam shumë rezistencë. Këto janë gjëra që unë nuk do të shija tek vetja ime nëse falimentimet nuk do ndodhnin. Kështu që për mënyrën se si të paktën unë, se unë gjithmonë flas nga eksperienca ime dhe unë mendoj që çdo njeri nga eksperiencat e tyre flet në fund të ditës, unë kam kuptuar proces edhe me njerëz të tjerë që kam ndihmuar dhe pa këto falimentime, ti s'mund të kalosh asnjëherë të arrish diçka. Është pjesë e procesit. Dhe nëse dikush e bën atë falimentimin e parë, ose të dytin, ose të tretin, të jetë pjesë e identitetit të tyre dhe fillon bllokojnë veten që kjo nuk është për mua, apo kjo nuk ecën, apo
të gjithë historitë bllokuese, patjetër që aty ja preve krahët vetes tënde. Kështu që merrni çdo gjë si eksperiencë jete. Unë kam kuptuar që eksperjenca është gjë më e rëndësishme që kemi. Është ajo që mund të tregojmë nga vetja, nga vërteta jonë. Është ajo që mund të tregojmë me të tjerët. Historitë që ne tregojmë, nëse janë të vërteta, vijnë nga eksperjenca. Nuk vijnë nga çfarë kemi dëgjuar nga njerëz të tjerë, se nëse kemi eksperiencën e tyre, ne kemi me eksperiencën tonë. Kështu që çdo falimentim është një eksperiencë e shtuar në jetë. Nëse e marrim kështu, atëherë nuk ekziston kjo gjë. Kështu që riformulimi i falimentimit është diçka që patjetër mund të ndihmojë në procese të vështira të rritjes së një sipërmarrje. Por edhe në jetë, por unë fokusohem te sipërmarrja. Kur marrim mendime të mëdha, është shumë e lehtë që të anashkalojmë çdo gjë tjetër në jetën tonë. Zakonisht kemi një tendencë si njerëz që të shkojmë në gjërat ekstreme. Për shembull, nëse je duke fokusuar në sipërmarrjen tënde, fillojmë harrojmë veten tonë, shëndetin tonë, zakonet shëndetshme që kemi, gjitha këto gjëra. Edhe në faza të ndryshme të zhvillimit, edhe nëse keni pas një rutinë që funksiononte për ju, kam kuptuar që mund të duhet rikalibrimi asaj rutine. Mbas ajo që ka funksionuar nuk funksionon më, se ti si je më i njëjti, angazhimet nuk janë më të njëjtat, ke më shumë gjëra që të vinë, ti je maturuar dhe rritur ndërkohë, ke marrë eksperiencë, doli prapë kjo fjala që unë kam shumë qejf, ke marrë eksperiencë dhe di çfarë është më e mira për ty, edhe vazhdon e përmirëson çdo procese. Ne e bëjmë këtë në mënyrë të pavetdijshme, por në jetë ne jemi gjithë një projekt në progres, si njerëz, jemi gjithë projekte që përmirësohen. Kështu është sipërmarrja, kështu janë njerëzit, domethënë nuk kemi mbaruar asnjëherë, jemi gjithmonë duke u përmirësuar. Kështu që një rutinë që mund të jetë e shërbyer ju në një fazë të caktuar të jetës, mund mos jetë e njëjta që do ju shërbej për qëllime të tjera që ju keni, po këtu po flas për jetën personale, jo vetëm për biznesin, e dim që mbase jeni të fokusuar, por problemi është kur fillojnë të tjerat që të çalojnë se kemi fokusin në ekstrem në sipërmarrje për shembull. Dhe shumë e lehtë për ta bërë këtë. Besomëni është fjala shqip. Besomëni që është shumë e lehtë ta bësh këtë, sepse unë bie prej kësaj, sidomos në faza të ndryshme, sidomos kur diçka ecin gjërat, keni sukses, se bëhesh si i varur nga procesi, kështu që është shumë e rëndësishme që të ndalojmë e të numërojmë prioritetet dhe çfarë ka vlerë në jetën tonë, edhe të veprojmë në përputhje me këtë. Se mund ta flasim të gjë, por nëse s'është veprim, atëherë është vetëm teori, them unë. Pjesa tjetër është energjia jonë, që të masim energjinë në mënyrë nëse duam më shumë produktivitet. Sepse energjia është ajo që lidhet fort me produktivitetin. Ne jemi gjithë qenie energjike dhe nëse do ta shikoni veten tuaj ose ta observoni veten, do kuptoni që trupi juaj ka një cikël, për shembull kur ju bie energjia gjatë ditës, pjesa e gjumit, si ju rikuperoni veten tuaj. E kjo është ndryshe për njerëzit, nuk është për të gjithë njësoj. Për shembull, unë kam darë disa herë që jam një gjumashe madhe dhe unë rikuperoj energjitë e trupit time dhe mendjes time dhe gjithë gjërat që vendos në prodhim gjatë ditës duke fjetur gjumë. Po për dikë tjetër mund mos jetë gjumi, mund të jetë diçka tjetër. Kështu që trupi jonë është shumë i zgjuar, është elementi ose mekanizmi më i zgjuar që ne kemi. Kështu që duke observuar se ku kemi ne nivelet e energjisë, ku na bien, ku jemi më optimal, jemi në mëngjes, jemi në darkë, për të krijuar gjëra të reja, për kreativitet, domethënë duhet t'i vëmë veshin undën, uhatjen, gjithë çfarë mund të kemi vetes tonë për ta kuptuar më mirë këtë gjë, sepse në bazë të kësaj patjetër do jetë gjë e zgjuar që ju të planifikonin ditën rreth këtyre niveleve të energjisë. Nëse për shembull duhet rikuperim në një ditë të caktuar të javës, apo një ditë caktuar të muajit, apo në një orar caktuar të ditës, atëherë nëse kemi një mundësinë, nëse keni, ne jemi sipërmarrës, nëse s'është mundësia ne e krijojmë. Prandaj i kemi këtë, i kemi zgjedhur këtë rutinë me të mirat e me çijat e veta, se s'ka asgjë vetëm në një anë.
Kështu që duke kalibruar këtë, mendoj që kjo është gjë shumë e mirë sepse ndryshe që nuk e vlen, nuk mund të jesh produktiv nëse je i lodhur. Nuk mund të jesh i lumtur nëse je i lodhur. Nuk mund të jesh i mirë me të tjerët nëse je i lodhur. Kështu që të gjitha lidhen bashkë. Por duke matur energjinë, atëherë di se si të ecësh ose si të ndërtosh ditën tënde. Kjo është fjala më e dur, besoj. Pjesa tjetër është një frazë si një shprehje që unë mendoj është të ndihmon shumë, sidomos të periudhat e errta të sipërmarrjes, sepse sipërmarrja unë nuk rreshtoj ta them, është si jeta, ka periudhat e errta, ka periudhat në dritë, në sukses, në arritje, dhe ka periudhat e errta në depresion, në kur ti humbet busullën e pse po e bën atë që po bën, kur je i mbi ngarkuar, i lodhur, kur nuk sheh gjëra që po shkojnë në drejtimin e dur, këto janë gjithë pjesë procesit dhe kush më thot mua që vetëm dritë është sipërmarrja, nuk do t'i besoja kurrë, sepse nuk është e vërtet. Dhe në këto momentet e errta, ose momente sfiduese, një gjë që unë kam mësuar është për t'i thënë vetes, e kuptoj që po e kaloj këtë moment saktuar, por çfarë bën kjo të mundur? Sepse pas çdo sfide ekziston oportuniteti, mundësia. Kështu që duke e rifokusuar veten tonë tek çfarë bën kjo të mundur, do të thënë çfarë gjëje të mundur bën kjo në jetën time, duke e fokusuar trurin atë gjë, fillojnë edhe lindin edhe përgjigjet e dura. Nëse mund t'i merrni përgjigjet nga vetja juaj në heshtje, edhe më mirë, se janë përgjigjet më të mira, se vi nga ju. Por gjithsesi, kjo është një riformatim që unë kam mësuar, në fakt kam dëgjuar një mentor, nuk më vjen emri tani, nuk është krijimi im. Nëse do ishte unë krijimet e mia më vinë në mënyrat të kanale të ndryshme, por jo kjo. Por që kur e kam dëgjuar, ka qenë një nga ato gjërat që më kanë ngjitur, le të themi, sepse mbase ka qenë gjë që duhet dëgjoja në atë moment. Kështu që po ndarte me ju se nuk i dihet se ku mund të jeni ose ta keni parasysh për të ardhmen afërt ose të largët, se varet se çfarë fazet e stazet të procesit ju jeni në ndërtimin e sipërmarrjes tuaj. Besoj mjafton me kaq, ju falenderoj shumë për vëmendjen, mos harroni ta ndani podcastin, të bëni subscribe dhe lini një review, sepse patjetër ndihmon shumë dëgjuesit, por ndihmon dhe ju që mos të humbisni episodet të reja. Gjithsesi, më lini komente kudo që dëgjoni këtë episod, sepse si çdo gjë, nëse ka një pyetje të caktuar apo diçka tjetër apo një koment, është gjithmonë bashkëbisedimi, është gjithmonë një art më i bukur them unë se sa arti solo kur ti flet vetëm me veten tënde. Është mirë flasit. Edhe bashk kur hapen temat për diskutim, por edhe njerëzit ndajnë eksperiencat ose edhe pyetjet e ndryshme. Shumë faleminderit edhe një herë, do shihemi në episodin e radhës.